Besa ja, për së si deshta mi u thonë, shin herë të parë, sot ma shpejt një thes me pleshta, ti bën bashk se dy shqiptarë. Sa janë fise për mbi dhe, me bashkim të ndrit kanë dalë, ka qitë dreqë i pushkën dërne, mos mu bo dy vetë mni fjalë. Sepse këtu kujton se cili, se ka mend edhe me shitun, thu se mendje hol e kshili, vin prej vedit, në kryetu rritun. Jo heu pacha, s'jan mend firi, me u rrit në përmuriza, sa shtë bëjdishëm, ku shpahiri, ndaj pështet, tu e njehmiza.